Heshi pjekur në këtë video 3, jena këtu ma Among Us. Ka da një update i ri që ka shtu rolet ndryshme, cila të bën lojën edhe ma interesant. Lojrat që keni parë këtë video janë bën live stream në Kick. Qo se dorim hyrën Kick me rapat u lytë lojra ndryshme si GTA, Among Us e tjerë. Ja ku i keni Kickun X e Lison. Po, në qofse nuk e dinit kena ndru account, nuk do bëjmë Mortal Kings jutoja live, do bëjt e kyje X e Lisoni. Qo që po, shife një video ndërin fun edhe bëjnë edhe like e subscribe, shkajpë. Qo se si kuptoni rolet, meri një vesh vetë, së në më kush. Oh, jo. Shive në bërë. E Lisoni është impost. Ah, easy, what the fuck, që në hodhë dhe? What the fuck? Round 5. Round 5 të botash. Kërë e ju një sakata, plak. Për shive, Leo me fustanë, plak. What the fuck? Leo bosinete, plak. What the fuck? Kërë i vrullja të pëlqeju. Shë së më pana, bla. Ard lutë si ka vdekur. A mu më gjithë atë kurva mu. Ard lutë si ka vdekur. Ate... Sa herë tipja, bla. Së në latë pak me lutë. Ate herë, ate herë. Trupin e gjitha në dysh. O, Leo, kush t'a dhati permission me foj? Shut the fuck up, pret një pak, pret një, sabër. Bërë që bëjnë a unë report mërë burë. Shut the fuck up, kush nuk t'pyti? Po pëse fletë mërë burë, prej njërë. Shuj, një shpak, shuj, një sekund, një sekund. Në ma vish pak. Elison, të dua. Ok, vazhdo. Shiko tani, isho në kafeteri, edhe bëra, kisha të hedhin e plerave edhe downloadin, që janë më gjitha ty. Po hedhin e është. Pastaj, pastaj u fikon dritat edhe shkova tek ajo weapons, et aty ishte Nesi duke bër download. Shkoj poshtë në dyshun, vjen edhe Nesi me mua, po ishin dritat fik, ndelem vetëm ku ndela ajo pjesa e reportit aty poshtë. E klikoj unë edhe shikoj që ishte Hardi vdekur kaq. Një sekond, nga erdhe ti Leo? Nga Nalta nga poshtë. Unë kam vetëm një dot son. Kafeteria. Nga kafeteria kjo erdh. Nga kalu nga weapons. Po të shumë, unë kam zbrit në storage edhe aji që ka bo killin në dysh është bo vend në admin. Ka qenë Hitleri e kam pa, ka shku në dysh. Vot, vot Hitleri, vot Hitleri, vot Hitleri, vot Hitleri. Inginjer, jam inginjer, inginjer. Shut the fuck up. Shumë të zonë aty, vla që e inginjer. What the fuck. A, okej. A, të smërre. Njot. Zjerim të tomë në të që? Ma po, në të një për në nëzje. Pa bon gati për të nëzje. Zot ma bota si ju s'kam pa nëher. Si mvra u Sonja kalun gjithë aty se pan? U bëna ship shift, u bëna ship shift si Leo. Po pra, unë bëna si Leo, që ta hajnë fajnë as t'i gjodhë, t'esht kalun bosat, vare i lesh t'ardin. E një valida, mërë t'kën shara. Në mu s'ka ndodhë sa, në mu. Bëna si ship shift. Ti ka mund si që isha i sakt, kur t'a shajnë të nxjerim Sonja. O qura, Ika, Ika. Kuj, Ika, mërë, what the fuck? Me, ta bëj me 2 e 3 sim shumë ata...
Po, po, po. Cooldown-in? Ta 50 sekunda, po. Po një double kill me bo, son, ose po një double kill me bo. Një double kill me bo, mesin 3 veta, ja, ja, bane me një, son. Bane me një, son, bane me një. Se pastaj mesin veç 5. 2 veta, 3 mesin. Po 5, ke mundësi me votu, ola. Ja bëjmë 35 sekunda cooldown-in me që jo, vëtëm një. Jo, halama pak, rrë. Halama pak, rrë, ka 6 veta me rrë. 30. Puck! Mara dy herë, mos ka qenë më scientist, okej. Kap të e këtë tipi. Vyra kafe, kap të e këtë ku. Kush e gjeti trupin? Kush do trupi? Unë. Ishte në... prit. Kafeteri. Unë isha... kështu... scientist. Shkenstar mune me pa e pash që kështë të vdek kafe. Po së desha me bo emergjens. Desha me kërku trupin. Po së gjitha gjë. Trupin e pas e pas të emergjensa. Ishte... unë isha... mut... në admin. Për me... vend që shkosha aty të kafeteria për me shty butonin. Se do shduk të trupi, kështu që fillova e pasha të taj tableti që ka vdek gjyra kafe. E ne fillova të kërku në për map. Po, desa gjitha unë e gjitha ti desa. A ti isha t'ju afer? Si jo, si shafer, jo, si shafer akom. Isha në reaktorë. Unë kesh me Sonin edhe Enean. Me mu... zinë, se kanë funit kërë bënda report pash një afer. Me mu s'ka qënë kërku, s'ka qënë vetëm kërku. A hinë në elektrik më fun. Jo, vërësha, ti ke kalu një herë, nuk ishe me Sonin. Jo, e dikush puna, me Sonin dhe Enea, Enea ka qenë weapons, ka qenë nga navigation i të shu për weapons. Unë vëtëm kam pa hitën në kamera, ka që? Oh, hit, jo, jo. Hitën, hitën. Nadmin, nadmin, kush ke nadmin? Ai që ka rrat, ai që nadmin direkt. Se unë isha një infirmeri, ka marrë nga weapons një infirmeri, ai s'ka pas përmenet në weapons në O2. Ka shku tjerë nga vrata, ka shku në admin tjerë. Kus ka që në admin? Gjoni, të shoj që është Anesi. Unë më duk se ke Enea. Jo, pas shazo, vish pak. Gjoni, më nuk lehet më bëbe, jo, jo. Nuk lehet më bëbe. More... në admin? Më bëna skip për veta. Kure qenë ti Enes? Më nëksh një këtë, më nëksh një këtë. Ti isha? A ti isha? Enes. Shë farë, shumë një nuk. A ti isha? U bëna shapeshifter si Elisoni, e myt ati, bosha dasë midis kafeterisë me trupin e Elisoni, ku kush nuk ardhë. Ta më një u mbaroj shapeshifter i shdri pa poshtë, në admin kesh me Enea dhe Elisoni. Pa shazur dhe të dhe të kërë. Ana mas, valla po, ta na mas hina në elektrik, Elisoni mas se Elisoni t'hina une në elektrik. Ti ke bëv vrasin në kafeteri, masane këra rrëtharotu. Edhe aty dyshova pak, masane ti më the isha në elektrikal me Sonin edhe me Enea. Mas një minuti, kush ishte me mund admin? Qa bëri, tha the? Noise maker, nuk e di qa është kjo, po... u, a po, kër vdes unë, e marrin vesh këta. Kush do që më vret mu... marrat vesh. Besoj që njëgjë tjerë, për në qovë si njëgjë është qa roli mirë, opa. Po në një një vend aty. Opa, një. Ne që e engineer. Që është ardhja fë këtë, dhe fësha ardhja. Nësë është këj poster së po kur gja. Pëse më pëpë ndjek mu këj tjetër. Pse dyshoj që kesh... që ka hardis është AFK? Nuk e që ka hardis është AFK, ti imi s'ka nëllë për që. I marrova këtë taska, ta alja s'ka pëllu loja, what the fuck?
Po, da, ta fitojmë lojë me ta, s'ka ta fitojmë. Ta si re, emergency meeting, s'isha duke të pikë nga mra. Hajt, mos ta nxjerrim. Edhe... Vëzh, marrë një gjithë taska. Ok, hajde për nxerë në ne jam, pro. Halo. A, qa bon Ardi? Hajde Ardi, pas lejre, hajde. Ha, hajde. E dim që ti imposteri, po s'po nxjerrim. Se jam, mo? Po s'ke... I marrëm gjithë taskat, ti hala një kill s'ke bo. Po isha fërko o bot. Po pikërish pra, si isha fërko s'ke bëllat s'i kjo. Ard, ard, hajde e ke shansën njërës ati kërën a ki tasë. Pa jo, jo, mba mishë, mishë, se nuk, nuk, jo, unë jam, unë jam. E di, ama tash të e ki një shansë. Na këna mi kry këtë taskët, puna jo të avish me navra. A mujtë është me navra, na para se mi kry taskët, hajde. Po, nuk të bëjmë raport, nuk të bëjmë raport. Nuk të bëjmë raport, dhish ti ki dush me navra njemi, hajde. Tak shtë të tha për këpare. Sjene me mos u bo një mjot farë. Së mune me bo, prit mos bo një taska njerë, 25 sekonda, prit. Mos bo një taska, mos bo një. Oh, jo, oj, jo. Që ka mu një postë. Lisoni qenga, lisoni. Lisoni është. Më votoni mu. Koli shkër një dokument, se më dyshe kam. Ku është? Nu, që është? Kush bënë, oj djota! Kush e bënë? O hita! Kush e bënë? Kush e bënë? Sa ka që raportë? Ka që e bënë? Aji që ka bërë report ishë në hizë një të lejë. Hita, homi. Zire njërë. Bënë një report i të lejë. Mosë përmenë në fjallë, oj djota. Hita. Hita. O zot. Ha, ty. A ka emrin e, a ka bu më marë. Ha, ty thuj. Ha, ty thuj. A më një me, a ka emrin që ashtu atë? Oh, zë 35 sekonda. Asë nësh me bo live ose në loje? E, a dalim kret nga kjo të njësim të re. Jo. Ha, të dalim. Pre 5 sekonda, që me indi. Po briti 10 sekonda, kik Ardin edhe u kry? Jo, më pse Ardin. Ti jeni, a jeni mirë, që gjeni. A do bi ti pjef shkur të nëzirem ty? Pa. Ja. Pa, pa. Ja, pa, shë dhe në gjibu. Po dërrim, që i bje me nët një 10 minuta këtu, dhe se të vrasi Ardin kret. O, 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 që një të thë, mu mbrau e Lisoni, o të O, rëp, Elisoni më bërë. Qënë ideja? Pa im vrojnë. Elisoni ishte. Pa i qënë ideja? Pa i kusoni. Të shikur nështë me i shkathin nga këtër tu? Hiti. Hita shpëtoj. Tipi që pësat që da i datë të nëzjeshme. Kërë i një mërëm i sejnë. Po s'mojtë është se e ka shku ki këta. Shko si i për hati? Edhe. Ha da hatije. Oha ti. Po ti pse mori vent? Taka, ka Leo a ke mbrojtim mos mbroj njëri jo pall. Mbrojta hatin. Po mos mbroj pra pall. Po më ka fut të hall kë eni. Ja ta kum. Vini ma task. Ja motën. Ja gol, ja gol. Për 10 sekonda, 9, 8, 7. Hatim. Yeah. Ti marrën taskat. Unë i kam pas taskën e fundit me vëmë, me t'kaj s'ne kam gjo. Dhe isha tu fitu për 10 sekonda. O, po, ma da të vjerim fillim, ta shë s'kam më do t'vendru skinit. Tracker. Na, mune me track njerëzit, okej, këtë bëj tracker. Në është e idiot. Qëtë një menjën, qëtë një menjën. E nesin gjithë dhe nëzirin, vëtëm se bon një repo, këshu. Mun për një gjithë mendimi për menzit më mirë sësa e nesin. Më në thëmë është e nejarë. Mute, është mute, vlad. Ka bërë e portë edhe është mute. A dy shka hajde beqismi pra e nejan. Ose e nejan. Hajde e nejan. Hajde e nejan. O vla e nesin sa po na humi një kur një tjetës të tonë kohë. O ti ngoka, ngoka e nejan është e një të shatha më një ren hajde menzit me këshu me hek dishka. E be vet është asë. Po jo, së dhe unë sash me të kyshu. Menz, menz, a Pa. Art, bëta e nejse, në gjëmu. Kush më bëta mu është gej? Hajde, kejtë të dhe më kënë gej. Jo, da. Hajde, që ismi e nejë. Që që shëtë një turët, të të lutë, isha lasëm që ismi, isha lasëm që ismi. Që isha vlej të runin. Që shëtë një turët. A, ma, bre vlasë, një runë dolla impostar bre në anën, ma. Pa shpet kina vëturën. Po e ne, po pse folëm, urbër, pse folëm? Ama që është e dita, bro, i rëtë sa të një... Qa, më mërte ishte ti? Jo, më pjak qatë, allërë... është Leo, o plak, është Leo! Hadë tjetër në Leo, nërët të bëjmë që... Boni mjot, boni mjot, boni mjot, trash.
Ok, ta shirë kam gjithë të pëllës ardhen në heart. Prapa ty, i ti më pratë, sa të nejnë të. Ok. E di isha që ka vde kardi. Një sekund. Son, e be shift-shiftin tim? Që po kalon të përna në mitë pasht? Se kësha me aty se... Ashtu është matë lobi! Ashtu është matë kjera. Ba? Ushtë mërë? Që ke... Që ke me kapuq? Mani dobi. Menzi. Jo, kërë në kesh lover, nësë që është prozë ato... Menzi, e pash mëra burë myti dhe menzi do një nga jo. A pe vet... A pe mu që ishte... A pe hit atë... Imposin që ishte për shqip qishtë. E pash ishte dikush, si vunare që ishte, po unë vështë do me thot që jam... E pash të fustani i mëzë, kështë e vjesë fustanit. Jam tracker, edhe i kësha vukshu. What? Po, më mërë një sinjali, pra ne po të bëj ashtu unë. Po unë e pa të bëj ashtu unë. E pa të bëj ardin... I vuna atë hartën edhe shqipshën gjithë kohës ardin. Në bab sa ka vdek direkt në dhe atë gjëmë. Si jena tre veta, edhe ardin? Qa fikë njëzë, ti ke i përlesh, ne e nga t'u zhjithë problemin e trakrit, ti mend t'ke dalë. Ku mërë dola? Ti direkt edhe ishte d'akord për në zera ne janë, shumë që ditë shumë. Be, po e nejsi është koqë, e nejsi lidhët për ty. A, menz nënë! What the fuck? Qaka vla? E gjeta njonin. Sa gjeta? Kje qeve t'foli. Ja, ja, nuk është ashtu. Nuk është ashtu. Ardë, që është momenti që kje folë e disha që jeti? Që sa the e cili është, këtë jo që si e the atë. E disha që gjithë marë ashtu folë. Nuk e di se që ka në, nuk jam unë. Po që ne që mi dërësova shumë këtë temë. Po se e pash e nesin t'u kralu, kura i sinjali, e pash e nesin t'u kralu, mra pa pash dhe e nean t'u kralu. Edhe disha se, në që si ndodhë një gjo e neas ose e nesin, një një pëj dyre ka me më fut. Son, e kisha një farë sinjali, kështu me për cilë njoni, në vede? Edhe unë e shtypa ardhim, vish e shtypa kotë, se se kuptova se ishte. Edhe pe për cilë ardhim na për map, a vede? Po. Edhe më fut në elektrikaj bashk me e nean. E pash e nea të hujnë në elektrikaj, u fut edhe ardhim. Pas taj isha të shku të lartë, për andej, edhe e hapa mapin, nga elektrikali dulin me t'bej. Jam këthy shpejt. Son, hi që kontrol se që në vaj lesh, për zotin. O son, hi që kontrol. Për zotin, unë s'limon që se e vej kontrol. Iga, kja le vaj lesh me wall hack. Mjo, dhe. Me po hack, në liqito. Mjo. Se Leon i dyte? E nisi? A? A? Ma po i ka dhe shaku qa larg. E nisi, what the fuck? Soni vdish. Ne të rrima të elektrikali. What the fuck, ja tamam, ardhin e qëtëna. Revi, po Revi si diq? Revi në zori loja. Pal damage, Revi. Në zori loja. Pal damage. Nes, ku e gjithë e trupin e Nes? Te elektrikali. Në kështë me të bëhë dyshën. Hita, a mu bo mu sët, apo ishte Nes e që po ndishtë të nga mrapa? E nea ka vdek. Jo, e nesi. Ja, e nea dhe lejten. Se shiko, se tani ka i gjithë bukur. Jo, ka i gjithë bukur. Unë jam a i shkenstari dhe kam atë tableti që shikoj jetë a vdekje. Isha me Sony dhe me Menzi në reaktor. U shkova si për nga Med Bay, këta dy shkum poshtë. Jo, në alon reaktor kështu e bua taskin që është mi mojt mena të pullat. E din tuk. Po t'ilon, që ke bëllon? Vëllim, kom kafetari në Med Bay edhe bo trupi report.
Med bej ishon. Çaj kon të bën. Med bej, jo, med bej kam qenë un. I kompost ka vetëri Donald me lidh kokën. Loni, votoni Loni. Nuk ishte imposter në ONE. Ishin dy enesa su harrova krejt, ishin dy enesa. Un shoferi se do i bësh. Po pse fare Alan? Vetë kur ishte tjetri. E po vajlesh të plak. Jo tablet pash me tablet, jo pash me virus, jo i futa GPS-in.